Fatjon Kuqari, ditën e sotme, është ndaluar policia në rrugën Bardhyl. Së fundmi, kanë qarkulluar disa foto dhe video ku ai duket brenda një makine, teksa ndalohet nga policia. Ai akoma nuk ka reaguar në lidhje me këtë dhe nuk dihet nëse situata është agravuar apo ka mbetur me aq. Rikujtojmë se Fatjon Kuqari u përfol për një lidhje të ngushtë mes tij dhe Fifit. Për këta të dy, u shfaqën së bashku në rrjetet sociale dhe më vonë u zhvillua se ata do të bashkëpunonin me njëri tjetrin për këngën e re të Fifit dhe nuk kishte diçka më shumë. Historia me Fifin u mbyll me kaq, por më pas fansat të nisën të prekuposhin për një vajzë tjetër të njohur. Bëhet fjalë për Tracy Sedinin dhe të gjithë dyshonin se mes tyre po linte diçka. Por Fatjoni e ka hedhur poshtë këtë version të portaleve.